Rusia shpalli të martën kryeministre në Estonis Kaja Kallas si person në kërkim. Faqja e internetit e Ministrisë së Brendshme të Rusisë përfshiu Kallas në një bazë të dhënash si të kërkuar sipas kodit penal. Sekretari i shtetit i Estonis Taimar Peterkop dhe Ministri i Kulturës i Lituanis Simonas Kairas u përfshin gjithashtu në listën e të kërkuarve. Zëdhënësi i Kremlinit Dimitri Peskov tha se Kallas dhe ligjvënësit e tjerë baltik ishin vënë në listën e të kërkuarve për veprime armiqësore kundër Rusisë dhe për dhosje të kujtesës historike. Këta janë njerëz që ndërmarrin veprime armiqësore kundër kujtesës historike dhe vendit ton, u tha Peskov gazetarve. Një burim i sigurisë ruse, duke folur në kushte anonimati, i tha Agjencisë Shtetërore Ruse të Lajmeve TASS se të trepo ndiqen penalisht për shkatërimin e monumenteve të ushtarëve sovjetik në luftën e dytë botërore. Kryeministria e Estonisë Kallas ka qenë një mbështetëse e zëshme e Ukrainës që nga nisja e pushtimit në shkurt 2022. Ajo ka qenë një nga zërat më të fortë në Bashkimin Evropian dhe në NATO në favor të ofrimit të më shumë armëve për Ukrainën. Ndërkohë, ditën e sotme, shërbimet e inteligjencës së Estonisë njoftuan se Rusia po përgatitet për një konfrontim ushtarak me Perëndimin brenda dekadës së ardhshme. Një numër në rritje i zyrtarëve perëndimor kanë paralajmëruar për një kërcënim ushtarak nga Rusia ndaj vendeve përgjatë krahut dindor të NATO-s, duke bërë thirrje që Europa të përgatitet për të riarmatosur, raportoi Reuters.